Gjatë dy ditëve të fundit, forcat turke të sigurisë kanë vrarë 23 militantë të Partisë Ndaluar, Partia e Punëtorëve të Kurdistanit. Agjencia Shtetërore e Lajmeve Anadolu tha se militantët u vranë gjatë operacioneve policore të realizuara në qytetet Silopi dhe Sizre, që gjenden në juglindje të Turqisë. Dy qytetet që gjenden në afërsi të kufirit sirian dhe ati irakian në krainën juglindore të Sinarkut, janë në shtetë rrethim që nga e hëna në mbrëmje. Të hënën Turqia ka nisur një operacion ushtarak që ka në shenjestër militantët e PPK-s në këtë zonë. Rreth 10,000 forca sigurie kanë marrë pjesë në aksion, ndërsa përveç shtyrjeve janë përdorur dhe helikoptere tanke.